Ky është një amendësim juaj për investimet vetëm izraelite në tokat bujqësore dhe apartamentet në Zvërnec, apo keni fakte për këtë gjë? Okej, ne nuk kemi fakte për Zvërnecin dhe Zazanin që një kompani të ketë aksionerët për ka sepse janë sekret. Domethënë, këta kanë bërë me offshore, që ti nuk ke asnjë shans, por dalin dy aksionerët më të rëndësishëm, administratorët më të rëndësishëm, që janë një shtetas rus dhe një shtetas bullgare, edhe të dy me origjinë judehe, të cilët janë të njohur dhe janë partnerë të vjetër në biznesin në Shqipëri, siç kanë qenë me Spitarin Amerikan dhe me tjera. Por nuk është puna thjesht në Zvërnec dhe Sazan. Problemi është që gjithë Shqipërinë dhe tani dalin këto vend. E vetmi klient që mund të blejë tokë bujqësore, dhe të ketë fermë bujqësore, dhe të angazhohet për të jetuar në Shqipëri, në komunitet, siç ka kushtet ligji i shitjes tokës bujqësore dhe ligji kadastral fiskal, pra kadastra fiskale që quhet ndryshe, janë vetëm të interesuar shtetasit izraelit, për faktin e vetëm, se të vetmit që mund të blejnë 2 hektar tokë në zona të pa infrastrukturë, mund të vjen vetëm kur ata ndërtojnë komunitete të tëra që të marrin 400 hektar tokë, marrin 1000 hektar tokë. Pra, koncepti është një shtetas italian, një familje italiane nuk ka nevojë të blejë 2 hektar tokë, nuk ka të bëjë me to. Por një komunitet që ku secili antar i komunitetit blen nga 2 hektar, janë këta dhe këta janë vetëm njerëz të interesuar të jetojnë në komunitet. Ti nuk gjen dot italian, ukrainas apo francez që të donin vinë 100 veta për të jetuar në fshat dhe të ndajnë nga 2 hektar secili. Të vetmit që e bëjnë janë këta. Dhe ndërkohë marrëveshja është bërë bujqësinë pikërisht me këta. Dhe ju keni parë dhe Ramën që ka bërë këtë. E dyta, nëse ju shihni të gjithë blerjen e banesave në Shqipëri, blerësi më i rëndësishëm dhe më i madh në shtetet e huaj që blen imobiliar në Shqipëri, prapë janë izraelit. Ndërkohë parimi i ndërthimit është blisa më shtrenjtë me parimin që ti të mos blesh si shqiptar, po blesi i huaj. Ti shqiptari ke vetëm të shesësh, po jo të blesh. Sepse po shitet, ti nuk blen dot me ato para që shitet, një gjë tjetër për të jetuar. Pra ti do ikësh jashtë shtetit me ato para. Dhe kjo favorizon shumë emigrantët që tashmë kanë ndërtuar jetën jashtë, që të shesin çka kanë brenda dhe të mos kthehen më, mos ke një trum, mos ke një gjë që të bëj. E treta, shif bankën Xhet, që është një bankë kundërshtim me ligjin digjitale, ku njëri nga ata konsiderohet një mashtrues ndërkombëtar. Shiko pak të gjithë dhënat që vijnë nga siguria kibernetike, kadastri e tjerë janë gjithë po këta. Po këto janë fakte që nuk ka nevojë si thosh që ti mbush mendjen dikujt. Secili mund t'i gjej vetë. Çdo kush që na ndjek ne të kërkojë, do të jetë shumë thjesht dhe do verifikojë që ligji për bujqësinë, pra për gjithë fshatet e Shqipërisë, me paketën e marrë dhe gjithçka tjetër, favorizon të vetmit që janë në gjendje të ndërtojnë këtë lloj mënyre jetese dhe ekonomie, që janë shtetës izraelit. Nuk ka nevojë asnjë italian, asnjë gjerman, asnjë ukrainas. Pyetja është, pse kanë bërë ligj në mënyrë që të dekurajohet gjermani, francezi për blerë tokë bujqësore, favorizon vetëm këta. Dhe mund të them me plot gojë që të gjitha këto dhëna mund t'i gjej kushdo. Asgjë nga këto nuk është një teori konspirative, është thjesht një konspiracion që kjo qeveri për të lobuar pranë familjes Trump, për të korruptuar familjen Trump nëpërmjet familjes Kushner, ka ndërtuar këtë situatë për shkak të mbijetesës së një kryeministri dhe të interesave të Sorosit në Shqipëri nëpërmjet kryeministrit, që ata të gjejnë insiguri për shkak se ju e dini shumë mirë, tashmë Rama është rrezik edhe nga Spaku dhe ju e dini shumë mirë që Spaku varet më shumë nga Departamenti i Shtetit se nga çdo faktor tjetër.